Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se 30 kilometra larg Kosovës është duke u zhvilluar dita kryesore e ushtrimit të forcave të armatosura të Serbisë me dron luftara kamikaz dhe sipas tij vendi ku po bëjnë ushtrime rreth kufive është dëshmi se Serbia është faktori dhe aktori kryesor në destabilizimin e rajonit. Kryeministri Kurti është deklaruar edhe për votimin e së dielës në veri të vendit, ku tha se vullneti nga ana e qeverisë është që të mbahet ky votim. Këto komente ai bëri në përurimin e fillimit të punimeve të projektit zgjerimi rrugës nacionale Kiev-Dolc. 30 kilometra larg kufirit të Kosovës, në peshter të Sanxhakut, është duke u zhvilluar dita mbase kryesore e ushtrimit të tyre ushtarak të quajtur Vihor 2024. Ata sot do të bëjnë ushtrime me dron luftarak kamikaz dhe vendi ku do të bëhen këto ushtrime, përveç se është 30 km larg kufirit Kosovës, është vetëm 3 km larg kufirit të Serbisë me malin e zi. Kjo është dhënë dëshmi që Serbia është autoriteti, instanca, faktori, aktori, kryesor i përpjekjeve destabilizuese për rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe për aqet kërcënim edhe për Republikën tonë të cilën ata nuk e njohin, por edhe për sigurinë e të gjithë qytetarëve në rajonin tonë pa dallim anën bon këtyre kufive ekzistues. Qeveria e Republikës Kosovës është në shërbim të tyre për hollësit. Ministri i Administrimit Pushtetit Lokal mund t'ju informoj drejt e sakt, ndërkaq nga ona jonë në përgjithësi është vullneti që të mbahet ky votim dhe në komunat në të cilët 50% plus 1 të qytetarëve votojnë për t'ja ndërprerë mandatin kryetarëve aktual të komunave, ne jemi garancion që kjo do të zbatohet në plehni e me shpejtësi. Ndërkohë me ftesë të shefit të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Serbisë Milan Mojsilovic në stërvitjen e sotme të forcave të armatosura të Serbisë do të marrë pjesë komandanti i KFOR-it General Major Ozgan Ulutash. Kjo është një stërvitje vjetore zhvilluar nga ushtria e Serbisë dhe për përgatitjet është njoftuar KFOR-i. Në njoftimin e KFOR-it thuhet se ky mision vazhdon ta zbatoj mandatin për ofrimin e një mjedisi të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë dhe për lirinë e lëvizjes në çdo kohë dhe në mënyrë të paanshme. KFOR-i thuhet se është përgjigja e tretë e sigurisë pas policisë së Kosovës dhe misionit të BE-s për sundimin e ligjit me të cilët operon në bashkëpunim të ngushtë. Jam bërë 11 vjet nga marveshja 19 prillit të vitit 2013 mes Kosovës dhe Serbis, e nënshkruan nga kryeministrat e atëhershëm Hashim Thaçi e Ivica Dačić. Lidhur me këtë, ka shkruar kryeministri Albin Kurti, cili tha se para 11 vjetësh u arrit një marveshje e cila në njërën anë shkelte kushtetutën e Kosovës e në anën tjetër u shkel nga Serbia. Si pas ti, vitin e kaluar, kanë arritur një marveshje të re bazike, cila në njërën anë sjell njojën reciproke, de facto dhe normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, kurse në anën tjetër në përmjet nenit shtat adreson gjetjet e gjykatës kushtetuese ndaj asociacionit. Kurti shkruan se Serbia në vend që të pranoj të nënshkruaj marveshjen bazike të vitit kaluar të arritur në Bruxelles, po insiston e po kërkon dy marveshjet e viteve 2013 e 2015 që përbëjnë shkelje të dy fisht. Fondi për të drejtën humanitare në Kosovë ka organizuar tryezën me temën Perspektiva për drejtësim për krimet e luftës, 25 vjet më pas, ku tha se rasteve të krimeve të luftës duhet dhënë prioritet dhe se është duke u bërë përpjekje që ato të trajtohen drejt nga gjyqësorit, gjithashtu u bë e ditur se vetëm gjatë vitit 2023 janë adresuar 9 persona në ndyshimin e kryerjes së veprës penale, krim i luftës kundër popullatës. Vuajtjet e shkaktuara popullit të Kosovës nga Serbia janë vuajtjet cilat i bëjnë të ngulitur dhe thellë me mendje tona, për të cilat asnjëherë nuk na dobësuan për kundrazi gjetën forcën që të bëhemi edhe më të fortë.
Kosova është një histori e suksesi për gjithë botën, për luftën e drejtë për qlirim, dhe Republika jonë po avancon me ritëm dinamik në familjen euroatlantike, duke u bërë shembull me shumë të arriturat e saj dhe duke i dëshmuar botës suksese të larta në arritjen e qytetarëve të saj. Për mua si kryetare e gjykatës është shumë e rëndësishme që të kujdesem që të mbahen standardet larta për gjykimin e mungesë nga gjykatës dhe të respektohen sepse dihet që është një procedurë e veçantë dhe është për herë të parë në Kosovë, kështu që po kujdesem me gjitha kapacitetet e mia me zyren time që të krijojnë një gjykim të arsyeshëm, të detyrshëm dhe me standardet larta ndërkombëtare. Mendoj që një rezultat i suksesshëm në vitin e kaluar sistemi gjyqësor ka qenë edhe fakti që për herë të parë sistemi gjyqësor ka nxjerrë një akt gjykim për që ka gjyku do thot një person për krime lufte, për dhunime gjatë luftës së Kosovë, si mjet i kryerjes së veprës, si mjet lufte. Presidentja Vjosa Osmani ka kujtuar për vjetorin e rënjes së heroit Sadi Çekaj, duke thënë se përveç liderit ushtarak, ai ishte edhe politikan vizionare, jurist i shkëlqyer. Sipas Osmanit, veprimtaria bujshme politike ushtarake, cilësitë e tij të jashtëzakonshme prej organizatorit liderit vërtet, si dhe rënja heroike në betejën e avdishme të Koshares, e bëjnë atë ndër figurat e shquara të historisë së re të Kosovës. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku ka shkruar se në këtë ditë nderojnë figurën e madhe të historisë së Kosovës, Sali Çekaj, veprimtari zellshëm politik për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, që u detyrua të largohej nga vendi për shkak të presionit e përndjekjes sistematike që i bënte regjimi okupues. Edhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj, ka kujtuar Sali Çekaj në 25 vjetorin e rënjes së tij. Ai tha se në këtë ditë kujtojmë trimërinë dhe sakrificën e batalionit Atlantiku, i cili ju përgjigj kushtrimit për lirinë e atdheut ton. Pas rasteve të fundit të vrasjeve të grave në Kosovë, ambasada amerikane në Prishtinë ka vendosur numrat se ku mund të thërrasin viktimat e dhunës me bazë gjinore, duke përkujtuar se Kosova ka një leqë në fuqi që e dënon këtë krim. Në shkrimin e ambasadës në platformën X, thuhet se Kosova ka një leqë gjithë përfshirës për parandalimin dhe mbrojtjen nga të gjitha format e dhunës në familje. Dhuna me bazë gjinore është një krim i dënueshëm nga ligji në fuqi, shkruhet në publikimin e ambasadës. E me vendim të komunës së Prishtinës, të premtën, ora e parë mësimit në të gjitha shkollat e ciklit të mesëm të ulët dhe të mesëm të lartë të kryeqytetit, janë mbajtur ligjërata sensibilizuese kundër dhunës në baza gjinore. Kjo orë u tha se do të shërbej nxënësve në respektim të rolit të vajzave dhe grave në familje dhe shoqëri, si dhe në parandalimin dhe ndaljen e dhunës ndaj tyre. Kur flasim për dhunën në raste ekstreme, flasim edhe për fenomene si femicidi. Femicidi është akti ku grat vrahen vetëm se janë gra. Për arsye të ndryshme, statistikat po tregojnë që gratë po vrahen kur ka dhunë në familje dhe vrasje janë gratë ato që po humbin jetët e tyre. E për këtë, do me thonë, për këtë është ti për mirë që na edhe në shkolla, me pas dialog, edhe me diskutu që fenomeneve tila, me ju shpal luft njëherë për gjithmonë, bashkarisht gjithmonë me diskutu për temat të tila dhe në familje tona, edhe mos me pranu dhunën si diçka normale, sepse nuk është. Ndrojmë te, Ministri i Financave Hekuran Murati dhe Zëvendës Presidentja për Evropë dhe Azi Qendrore në Bankën Botërore Antonella Bassani kanë nënshkruar marveshje në vlerë prej 90 milion euro. Kjo marveshje ka të bëjë me financimin e politikave zhvillimore për politikën fiskale, konkurrueshmërinë dhe rritjen e gjelbër ndërmjet Kosovës dhe Bankës Botërore. Vendimi i Bankës Botërore për të mbështetur Kosovën vërteton përkushtimin e qeverisë për të mbështetur politikat zhvillimore si dhe për të vazhduar zbatimin e projekteve me interes për qytetarët e Kosovës, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Financave. Izraeli ka kryer një sulm brenda Iranit, ka thënë një zyrtar amerikan për CNN, një lëvizje që kërcënon të përshkallëzoj më tej konfliktin rajonal. Ushtria izraelite nuk ka komentuar.
Mediat shtetërore iraniane kanë cituar raporte të pakonfirmuara për shpërthime në provincën qendrore të Isfahanit. Një zyrtar iranian ka thënë se mbrojtja aerore ka kapur 3 dron dhe se nuk ka pasur raportime për një sulme raketa. Shumë agjenci lajmësh të lidhura me shtetin raportuan se vendodhjet e lidhura me programin bërthamor të Iranit janë plotësisht të sigurta. Sulmi erdhi disa orë pasi ministri i jashtëm i Iranit tha për CNN se nëse Izraeli ndërmend ndonjë veprim të mëtejshëm ushtarak kundër Iranit, përgjigja e tij do të ishte e menjëhershme dhe në një nivel maksimal. Izraeli kishte peshuar prej ditësh përgjigjen e tij ndaj sulmeve të paprecedent të fundjavës së Iranit në Izrael. Irani nisi sulmin si akmarrje për një sulm të dyshuar izraelit në kompleksin e ambasadës së tij në Siri në fillim të këtij muaji. Shëbas ju dha një njoftim para prak të ejtëm për një sulm të synuar izraelit në ditët në vim, por nuk e miratoi përgjigjen, ka thënë një zyrtar amerikan për media. Tensionet mbetën të larta në gjithë lindjen e mesme, ndërsa Izraeli po zhvillon luftë në Gaza kundër grupit militant palestinez Hamas, një aleat iranian. Ushtria izraelite tha të premten se nuk ka një koment në këtë moment, kur u pyet nga CNN në lidhje me raportet për shpërthime në Iran. Kabineti i luftës i Izraelit është mbledhur në mënyrë periodike këtë javë, pa njoftuar për ndonjë veprim përfundimtar pas sulmeve iraniane ndaj Izraelit. Aleatët e Izraelit përfshirë Shtetet e Bashkuara kanë përthirje për përmbajtje nga Izraeli në një përpjekje për të parandaluar një luftë rajonale. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkëmirëpafshim.